Deputeti i Bashkimit Demokratik për Integrim dhe njëherë shantari Këshillit të Përgjithshëm të kësaj partie Rafi Saliti e quan të dështuar procesin e pastrimit të listës zgjedhore. Ai madje thotë se zgjedhjet e parakoshme mund të kontestohen nëse KSZ-ja refuzon të regjistrojë në listën zgjedhore 30.000 votuesit e kontestuar dhe atyre ju mohohet e drejta e votës. Them që si proces është i dështuar pasi që institucionet që japin dokumentet për çdo qytetar të Maqedonisë duhet ta azhurnojnë të dhënë dhe t'ja japin KSZ-s që realisht të pastrojnë listat dhe jo të përdoret kjo metodologji që është përdorur tani. Në të kundërtën, nëse nuk ndodh që të pastrohen listat prej votuesve fiktiv, pra nëse fshihen këta votues, ne do të kemi zgjedhje të kontestuara dhe jo të rregullta, deklaroi Rafi Saliti, deputeti i BDI-s. Deputeti i BDI-s thotë se politikanët që janë pajtuar për metodologjinë aktuale për pastrimin e listës zgjedhore duhet të japin përgjegjësi politike. Ne politikanët mbajmë përgjegjësi, por edhe ata që kanë qenë pjesë e bisedimeve pse kanë lejuar të vihet deri te kjo metodologji, e cila i lejon KSZ-s të merrë të drejtën e votës qytetarëve, tha Rafi Saliti, deputeti i BDI-s. Aliti fton gjykatën kushtetuese që të vihet në mbrojtje të qytetarëve dhe të mos lejojë që atyre të merret e drejta e votës. Unë personalisht nuk kam ngrit iniciativë, por sipas informacioneve ka iniciativa qytetare dhe nga subjektet politike dhe unë mendoj që gjykata kushtetuese duhet të vihet në interesin të mbrojë kushtetutën. U shpreh Rafi Saliti, deputeti i BDI-s.